Sukseset e rritura në kampionatin e 85 kombëtar për të rritur ku Vllaznia u shpall kampion për të 15-ën herë radhazi. Si dhe titulli kampioni e rritur në kategorinë e të rinjve e kanë radhitur Atletikën Shkodrane në ekipin më të mirë të vitit 2023. Sukses ky që në fakt vazhdon të arrihet prej disa vitesh, me Real duke dëshmuar punën e mirë që bëjnë stafi trenerëve Albert Marashi, Bruno Rotani, Dorian Tafa dhe Jetmir Jahaj. Krahas atletëve të tjerë, kampion të Vllaznisë, ai që ka spikatur më tepër, është kampioni dhe rekordmen i garave të vrapimit 200 dhe 400 metra, Franco Burraj, i cili është shpallur edhe atleti më i mirë i vitit 2023. Burraj, por edhe kolegët e tij, kampionët Kuqeblu Doriani Drizaj dhe Muhammed Çengeli, do të jenë pjesë e lojrave olimpike europiane që do zhvillohen në Poloni, gjë të cilën e komenton trajneri Bruno Rotani, që do të shoqërojë sportistët në Poloni. Më do 18 këtij muaji ne nisemi për Poloni, cilat janë lojnat europiane, ku Franco do të marrin pjesë si në garën e 400 metrëshit, po ashtu edhe në garën e 200 metrëshit. Forma ka qenë mirë, dëmtime nuk ka pas këtë periudhë Franco. Shpresojmë që çdo gjë të shkojë mirë, pavarësisht se kanë edhe një problem me orarin e garës, ku Federata Europiane ka vendosur ligën tonë në garat në mëngjes, cila është pak disfavorshme për ne, por shpresojmë që çdo gjë të shkojë mirë. Po ashtu marrin pjesë edhe atletë të tjerë të Vllaznisë si Dorian Drizaj dhe Muhammed Çengeli. Ndërsa Landur Çardaku dhe Kulindu Kiri nuk e kanë të mujtën më ardhë në këtë aktivitet sepse kanë provimet e maturës shtetërore.